si jeni? Mirë, si ka lutë, shokë si jemë, që thuhet, si bëshkën punët, këtë e që bëhet. Ama si keni jetë, jek? Jemi shumë, ja, kjo është... Ua, jeshtë zakonshme. Këto janë, është një paket... Kjo është godina 27, a kjo është godina 28. Është një nga 15 godinat, le themi, 2 nga 15 godinat e zonës 5 maj. Dhe ta në fjallin që është një dorë, është një, le themi, grup që ka punuar në... Njëti subjekt. Po, shumë shumë mirë. Duke që është punuar me njëti në dorë, përndaj pasë. Fantastike. Është respektuar dhe... Fantastike. ...pjesë e dojë vëzë. Shumë shumë mirë. Tani ajo, kurse ajo tjetër është ndërtesa publike, a? Ajo, atër godinat që do bëhen në zyra për... Po, administratër. Administratër. Që thanë doganat atinjët. Po, doganat ose atinjët. Shumë shumë mirë. Edhe ajo është përfet. Si jeni me afatet? Keni dhe shumë? Kam përfunduar me gjithë shka, vetëm thjesht... Kam vetëm një javë që do merë me pjesën e sistemimeve të jashme, se kemi janë dhe e motë. Ta shine, këtu fusim dhe të katërës edhe të tërës, a? O shok, si jeni me shok? I lumë shëndurët, bravo i qoftë, ju falenderoj shumë, ju jam shumë mirë njohës, e vlerësoj shumë. Komandante, si më komandante? Mirë, Torinia, punojnë i qika? Mërkullika dalë. Tani, këto kanë në parkime në toksore? Po. Kjo është shesh pushim. Shumë shumë mirë. Po janë njësi. Një palatë, sa apartamente ka? Kjo ka 24 apartamente, janë të 2 të tipologi, të 3, dhe pjesa tjetër, kjo është 28. Kjo gjemi është. Me djathën! E, jashtë zakonshme, që më regulli e ka dalë. Bravo. Ndërkohë që ata ka fillu jetën normale, shofat të tje. Ata kanë 2 vjetë. Ka vetë 2 vjetë që një vjetë, pjesa tjetër ka 2 vjetë. Vetëm ideja që, kur bëm shkollën Ardian Klose, thamë keni bërë shkollën Shkretirë, dhe këtu s'ka asnjëri. Krejt papritur të shqipë është bëhet lagja më e popullore. Vedhe më fakti që kalamaj do kalojnë rrugën. Në apsirë pedonale. Po. Këtu do bëjmë park? Se po shofë që keni bërë gëtë kështë? Kjo, është pjesë e punime pedonale, se do ketë qesh pushime, parke, zonë kreative me shtolla, me... Shumë shumë. E sigur të është një gjë, se cili do marrë shpimë të mirë se që kështë. Po krasumë atë që kishen, për tjetë. Po në momentin që bëhet e tyre, pas të mund të shesin e fusin të regë marrë një kredi. Punë e tyre. Po si program, është i pa precedent në gjithë botën. Është vërtet mbreslënëse se si zona më e degraduar dhe më problematike Tiranës është këthyrë sot në kantierin, ndoshta më të bugur në Tiranë. Kemi par kantieret privatëve, që sigurisht për efekt të shitjeve në treg mundon t'ja bëjnë smetin, po unë nuk besoj që ka një kantier të privatit që t'jetë punuar me cilësi si që është punuar në kantierin publik të 5 maj. Që ju falenderoj shumë për faktin që nuk kemi çeduar dhe për faktin që edhe privati duhet vitet marrë një mësim se si bëhen. Jo vetëm për efekt të shitjes, po si bëhen ndërtesa cilësore që rezistojnë kohës, rezistojnë tërmetit, kanë çështjet e ekologjisë prioritet, kanë pjesën publike, kanë parkingun në toksor, kanë një mundësi për të pasë eficiencë energjetike, kanë një mundësi për edhe të rampa ku jemi tani për personat me aftësi të kufizuar. Pra është punuar me një merak, si kur tishim ne në fakt privati, edhe jo në fakt shteti që po bën një ndërhyrje sociale. Në thelb kjo është ndërhyrje sociale për efekt të tërmetit. Kështu që mbarimi i dy godinave të tjera 27-28 na çon me një buqet tek qeveria për të siguruar mendimin e Këshillit të Ministrave që pastaj na autorizon që ne të bëjmë shpërndarjen. Kështu që jam vërtet mirënjohës e di që kjo ka qenë verë gjatë, sidomos për ata që nuk janë larguar për pushime, po gushtin e kanë kaluar duke punuar dhe vlerësoj jashtë masë. Kemi pasur rreth 100 kantiere në Tiranë, shkolla, kopshe, çerdhe, dhe ndërtesa sociale, konvikte, pallatet e tërmetit, hapësira të ndryshme, ndërhyjes në lagje, kështu që edhe për këto 100 vatra që janë, le të themi vatra që kanë një çik pluhur, kanë edhe pak trafik, kam një mirënjohje të jashtëzakonshme për qytetarët që kanë qenë bashkëpunëtorë, ne jemi munduar të bëjmë sa më shumë nga punët tona gjatë periudhës gushtit për të siguruar që mos jemi evazive dhe mos jemi pengesë në trafik kur fëmijët kthehen për mësimet edhe për shkollën. Edhe shpresoj që në shumicën e kantierëve, siç janë këto dy pallate, kemi mbaruar punë brenda afatit dhe sigurohemi që kur qytetarët kthehen në një lagje të re, pas tërmetit të mbyllet agonia 5 vjeçare. E marr me mend se sa e vështirë ka qenë për gjithë këto familje. I falenderoj për durimin, edhe pse nuk ju ka munguar as bonusi, po prap s'ka si shtëpia jote. Kështu që në këtë sens jam mirënjohës për durimin e tyre. Nuk jam aq mirënjohës dhe falendërues për atë pjesë politikës që edhe në këtë proces ka bërë vetëm pengesa. Sot njerëzit ndoshta i kanë harruar, unë nuk i kam harruar. Organizimet politike që bëheshin ke 5 maj, bllokimin e rrugës, bllokimin e kamionëve, bllokimin e betonierëve dhe pyetja që kam është bllokim për çfarë? Për pallatet që nuk janë as të qeverisë së bashkisë, por janë të qytetarëve që si ka pyet njëri për tesrën e partisë. Ndaj dhe shpresoj shumë që marrim një leksion të madh
edhe dënojmë edhe ndëshkojmë ata që na pengojnë të punojmë, edhe atyre që punojnë, t'u japim gjithë fuqinë dhe gjithë energjinë e nevojshme për të shkuar sa më përpara. Njëta gjë na ka ndodhur dhe me gjyqe dhe një mungesë logjike prapë nga politika në kombinat, ku me masa ndryshme, pra një parti na bllokonte këtu ke rruga e Pesmajit, tjetra na bllokonte me gjykatën kombinat, do kishim mbaruar, sikur mos kishim harxuar 3 vite duke bllokuar punonjësit, duke bllokuar brigadat që ndërtonin këtu, ne do kishim mbaruar këtë punë. Edhe nuk do ishim në një situatë me 5 vite. Megjithatë, kur mendoj që në vende të tjera të Bashkimit Evropian ose në vende të tjera që mund të jenë edhe më të pasura se ne, kanë arritur që të bëjnë vetëm një fraksion të vogël të rindërtimit të Bastërmetit. Kur shikoj historinë e Amatriçës, të Akuilas, potenca e famshme që ka 40 vjet tërmeti, prapë them që 5 vjet janë një kohë rekord, mund të kishim pasur një rekord edhe më të mirë, nëse politika s'do futej në këtë histori. Unë kam parë këtë skenën lëvizje të politikës që nuk fiton dot zgjedhjet. Njëherë kapet mas teatrit, pastaj kapet mas tërmetit, pastaj ke bulevardi, pastaj ke sheshi, pastaj ke pazari, pastaj ke liqeni, pastaj tek unaza e madhe. Këtu skalohet, tu skalohet, ti bëjmë siç kanë qenë. Jo, s'punim dot shtëpi siç kanë qenë. Shtëpitë që prishit tërmeti ishin shtëpi skandaloze, ndërtuar ose me punë vullnetare, ose me punë detyruar të burgosurve politik, ose me një punë vullnetare të një oficeri, të një pianisti dhe të një zyshe historie që s'ishin për atë punë. Pra pallatet bëra me mjete rrethanore, me dije të pakta, edhe në kushte skandaloze. Kështu që në këtë sens nuk do të bëjmë aty ku ishte ashtu siç ishte, po aty ku ishin shumë herë më të mira se ç'ishin. Dhe kjo vlen për pallatet, kjo vlen për teatrin, kjo vlen për shkollat. Për sa i përket shkollave kam një kërkesë shumë të rëndësishme, jemi në përgatitjet e fundit, ne po fillojmë edhe këtu te shkolla Ardian Klosi, në shkolla të tjera të bëjmë riparime, të bëjmë higjienizimin, ku shikoj që ka histeri publike të disa njerëzve që kanë probleme të rënda të shëndetit mendor. Dhe që s'duhet dalin fare në televizor, jo më të jenë ikona të televizionit. Dhe shkojnë dhe zihen me brigadat, me punëtorët e disinfektimit. Nëse ne nuk disinfektojmë natën, aty ku mushkonja të bëjnë vezët, në ferra, në vijat e ujit, aty pranë, le themi, ku janë lulishtet, ku ka hapësira që tipikisht mushkonja të shumohen dhe vënë vezët e tyre, ne do kishim pasur një verë të tmeshme si ato që kemi pasur disa vite përpara. Fakti që kaluam një verë pa mushkonja, do thotë që qartazi, shkenca e aplikuar në territor, prodhon këtë rezultat. Dhe kur shkenca OBSH-ja thot që ti duhet dezinfektosh këto vende, që mos prodhohen vezët e mushkonjave dhe mos shtohet popullsia e mushkonjave, nuk mund dali çdo njeri me probleme të shëndetit mendor dhe të bllokoj makinat e bashkisë që dhe pastaj kur kanë këto dhe mbështetje politike, ti kupton që një pjesë e politikës po infektohet jo nga mushkonjat, po nga këto probleme të rënda të shëndetit mendor ku i kundërvimi shkencës, i kundërvimi punës, i kundërvimi të ardhmës qytetit. Kështu që në këtë sens ne do vazhdojmë me këto dezinfektime, sidomos tani në territoret e shkollave. Qytetarët duhet ta dinë që është një procedurë standarde e higjienizimit të shkollave dhe gjithë pastrimit që ka nevojë përpara se fëmijët të vinë. Kemi kaluar pandemi, kemi kaluar viroza ndryshme, ka sëmundje të tjera që janë, sidomos kur njerëzit vinë nga pushimet kanë qenë territore të ndryshme. Kështu që për ne është jetike që të kemi shkollat në mënyrë të paktën në sensin e higjienës në nivelin më të lartë. Sigurisht shkollat e reja kanë dhe më shumë infrastrukturë, por ne aplikojmë të njëjtin proces pastrimi, dezinfektimi, dezinsektimi, deratizimi në të gjitha shkollat. Kështu që qytetarët i ftojt mos bëjnë pjesë e histeris, po i ftojt që të përshëndesin e të përkrahin bashkinë edhe punëtorët e bashkisë kur i shohin që po kryejnë detyra dhe funksione jetike për qytetin. Ne do të hapim edhe histeri shkollash të reja, kështu mezi pres Avenue Rustemi është padyshim një shkollë në qendër Tiranës, por kemi edhe shkolla në zonat rurale. Do të hapim disa çerdhe të reja, sidomos në zonat e periferisë, siç është zona e Freskut, siç është zona e lagjes Rilindja tek Unaza e Madhe, siç është edhe zona e liçenit Thatë, kështu që në ditët në vijim do ju njoftojmë. E di që kemi pasur një fluks të jashtëzakonshëm aplikimesh, kur ne kemi marrë detyrën përpara 10 vitesh, kemi pasur më pak se 3 fëmijë në çerdhe. Sasi nuk donte të çonte në çerdhe në kopshtet publike. Sot jemi 13.000 fëmijë, kështu që jemi 10.000 më shumë, sigurisht që kërkesa është edhe për më shumë, dhe kur i shoh që i heqin nga privati për t'i sjellë tek publike, do të thotë që kemi bërë diçka vërtet mirë. Megjithatë, ne edhe në shtator do vazhdojmë që të hapim çerdhe dhe kopshte të reja, sepse edhe kërkesa ka qenë jashtëzakonshme, disa herë detyrohemi që t'i marrim ambientet me qira në pamundësi të pasurit të një territori komplet bosh për të ndërtuar një monovolum të bashkisë, marrim katë pallati, ashtu siç shumë prej katëve të para dhe dyta në këto pallate do jenë edhe për shërbime publike, pastaj edhe për dyqane, po edhe për ata që u shpronësuan këtu dhe do ta marrin në natyrë. Pra, ne do të kemi një proces të hedhjes shortit, ku do marrin shtëpi qytetarët që janë prekur nga tërmeti dhe katët e para, le të themi pjesët të tregtare dhe komerciale do të jenë për ata që kanë qenë të investuar këtu prej vitesh të bregulumit me prona dhe me
investimet e tyre të biznesit për t'u kthyer prapa të hapësirë në metra katror, prapë për efekt të biznesit. Kështu që më vjen mirë që atë mirëkuptim që nuk e gjetëm ke politika dhe atë vonesë që nuk e gjetëm ke politika, e kemi gjetë ke qytetarët, ata që na kanë mbështet dhe ata që i thonë njeriu që punon bravo të qoftë dhe jepi përpara.